2005-2008 kemi thënë jo negociatave të vendosje. 2008 u shpall pavarësia dhe ne kemi kundërshtuar planin Ahtisarit i cili na e dëmton të shtetësin. Dhe në vitin 2010 garojmë në zgjedhje, pra bëjmë një lloj përshtatje për ndryshimin që duam njësoj, madje edhe më shumë. Pra kur ti përshtatesh pak për ndryshimin e madh që e do, kjo tregon që e do shumë atë ndryshimin e madh. Në bisedimet ku unë kam marrë pjesë, edhe me partitë e tjera politike, edhe me faktorët ndërkombëtar, edhe në Bruxelles me Serbinë, ajo çfarë ka qenë qëndrimi parimor është se ne nuk mund ta dëmtojmë substancën e shtetit dhe të pavarësisë, integritetin territorial dhe sovranitetin, që në pikpyetje është raporti ynë me Serbinë, por jo qenia e Kosovës. Pra raporti i Kosovës me Serbinë është jo normal, po Kosova ka qenie normale. Kosova është shtet normal, i cili ka përjetuar një rritje dyshifrore ekonomike në vitin e kaluar prej 10.53%. Kemi rritur investimet e huaja për 22%, eksportet për 83%, të hyrat tatimore për 34% pa ndryshuar politikën fiskale, sepse kur njerëzit kanë shpresë më shumë shpenzojnë sa kursejnë dhe kur shohin që s'ka skandalet korrupsionit në qeveri paguajnë më kollaj tatime dhe po tregojmë që jemi një shtet normal i cili avancon si pak kushtojnë realisht të gjitha këto arritje ekonomike? Padyshim.